E për një analist të zhvillimeve të fundit në Partinë Demokratike, krisit brenda kësaj force politike pas disfatës në zgjedhjet e 25 prillit, me mua në studio për një bisedë zoti Fitim Zekthi. Zoti Zekthi, më mbrëmë mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se u gjej. Zoti Zekthi, tashmë 13 qershori është caktuar dhe data ku do të zgjedhet kryetari i ri i Partisë Demokratike. A mos është afruar data e zgjedhjeve në këtë forcë politike? Po ka një afrim rreth një muaj e gjysmë. Me atë që parashikon statuti, statuti i Partisë Demokratike parashikon dhe zgjedhje për kryetarin në datën 22 korrik, me sa kam unë informacion, po pak nga mesi korrikut është, pra ka një afrim rreth një muaj. Përse? Është një propozim i sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, me sa dijon është bërë dje, e kam miratuar kryesia dhe Këshillin Kombëtar, kam idenë që e kanë afruar, më shumë për shkak të debateve të brendshme, për shkak të klimës politike në Shqipëri, për shkak të ngarkesës, pra e gjitha kjo ka çuar në një vendimarrje që për të afruar këtë garë në mënyrë që të marrë përgjigje. Pra si një përgjigje për kundërshtarët e bashkë që kërkoni largimin e tij. Përgjigje jo thjesht për kundërshtarët, përgjigje për gjithë atë që po ndodh brenda opozitës dhe për atë që po ndodh në Shqipëri, në fakt sepse ky proces i brendshëm politikë demokratike ka lidhje me atë që po ndodh në Shqipëri, pra manipulimi i zgjedhjeve, kriza politike, kriza e gjithanshme në një farë mënyrë që ka Shqipëria, do duhet të përballej edhe me një parti demokratike që bën zgjedhje dhe i ofron Shqipërisë një kandidat apo një kryetar të ri, domethënë. Pra besoj që kriza ose klima politike e Shqipërisë ka çuar në afrimin e datës zgjedhjeve. Sot Zekthi, si e keni parë Partinë Demokratike pas datës 25 prill dhe deri më sot? Shiko, me thënë të drejtën, unë hy tek ata njerëz që besoj gjithmonë që nëse njeriu bën gjën e durë dhe gjën e drejtë, ai është fitues. Pra, nuk hy tek ata njerëz që them që po humbe zgjedhjet ka ndodhur hataja, apo po humbe, ku di unë, një mandat deputeti, apo një qeveri, apo një mandat qeveritar, ka ndodhur hataja. Pra e shoh, Partinë Demokratike, gjykimin tim e shoh mirë, ndonse e di që brenda Partisë Demokratike, elektorati, mbështetësit, ku di unë, shumë njerëz, janë të dëshpëruar. Kush bën gjën e durë, bën gjën e drejtë? Zoti Basha. Partia Demokratike është Zoti Basha. Edhe Zoti Basha, po për mua Partia Demokratike bëri gjën e durë, zhvilloi një fushatë mirë, paraqiti një program të mirë, u votua nga shqiptarët. Në gjykimin tim zgjedhjet janë manipuluar në atë masë kanë përcaktuar fituesin, pra nuk ka vend që Partia Demokratike të jetë dëshpëruar dhe shokuar, ndonse është e dëshpëruar dhe shokuar dhe unë nuk jam dakord me këtë lloj gjendje. Pra, nuk e pëlqej shoku dhe dëshpërimi sepse shoku dhe dëshpërimi tregon që ka një mani për pushtet. Pra ka një dëshirë të shfrenuar që të marrë pushtetin në Birevdis. Jo, pushtetin do ta marrim në qoftë se ne e meritojmë atë. Në qoftë se gjërat do bëhen në mënyrë të durë, në qoftë se Shqipëria do jetë ajo që ne duam. Shqipëria nuk është ajo që ne duam, gjërat nuk janë bërë siç ne duam, pra nga qeveria shqiptare, nga komisioni zgjedhor, nga klima tërë politika jona dhe Partia Demokratike ka mund të zgjidhë, por dëshpërimi dhe shokimi për Partinë Demokratike mua nuk pëlqen, okay. Sepse e thash dhe herë ka bërë gjëra të duhura, pra ka bërë fushat mirë, ka bërë një program mirë, ka bërë një listë kandidatësh të pranueshme, edhe numri i shqiptarëve që kanë dalë ditën e zgjedhjeve 25 prill për Partinë Demokratike në gjykimin tim edhe për opozitën ka qenë më i madh se ai që kanë dalë për qeverinë, parasisht asaj që ka dalë në kuti nga mekanizmi gjigant i blerjes. Pra shkurt mohabeti e shoh mirë Partinë Demokratike, ndonse vetë Partia Demokratike duhet t'ia shë keq vetëm e saj. Ju jeni nga ata që besoni se Partia Demokratike humbi në 25 prill, apo zgjedhjet u manipuluan dhe u vodhen? Unë mund e thash edhe jam një bindur që zgjedhjet janë manipuluar jo për shkak të dhënave teknike, por për shkak të panoramës së madhe dhe të përgjithshme që ofron sot Shqipëria, që ofroi dita zgjedhjeve, që ofroi dita para zgjedhjeve dhe dita dhe javët dhe muajt para zgjedhjeve. Pra, Shqipëria në gjykimin tim është një regjim neopatrimonialist ku kryeministri shqiptar, qeveria shqiptare në një mënyrë vertikale, në marrëdhënie pa dron klient nga kryeministri vetë deri te fshatari më i humbur. Në fshatin më të humbur ka prodhuar këtë lloj shantazhi, presioni, kërcënimi ku gjithkush është i bleshëm, i shantazhueshëm, pra ai që kërcënon dhe bukun e gojës me vendin e punës, me ileje ndërtimi, me ileje legalizimi rreth mbarat. Pra, ky regjim neopatrimonialist ka prodhuar manipulimin e zgjedhjeve. Kjo nuk mund të diskutohet. Ata që diskutojnë gjykimin tim ose ju mungon aftësia për të kuptuar këtë lloj kornizë të madhe të Shqipërisë ose nuk duan ta kuptojnë. Por, përpos kësaj që ju thoni, a nuk ka diçka brenda Partisë Demokratike që duhet të ndryshojë dhe që ajo ka përgjegjësinë e saj për humbjen në zgjedhjet e 25 prillit? Absolutisht, Partia Demokratike ka gjëra për ndryshuar. Absolutisht, po, unë kur e thash që Partia Demokratike ka bërë gjën e durë, nuk thash që ka bërë gjën e shkëlqyer. Ka bërë gjën e durë, pa ka bërë fushat mirë, ka paraqitur një program të mirë, është përpjekur gjatë tyre viteve të thotë vërtetat më dhe i ka thënë vërtetat më dha, por gjykimi tim nuk ka bërë gjithçka që do duhej të bënte mirë. Për shembull, timi konkret. Për shembull, një aleancë e gjerë me qytetarët. Çfarë do të thonë me këtë? Pra një hapje e gjerë në shoqëri. Pra ku mësuesit, mjekët, punëtorët, inxhinierët, ku di muzikantët, sportistët, të gjithë ta shohin Partinë Demokratike vërtet si shpinën e tyre, sepse mendoj që nuk e kanë parë të gjithë. E kanë parë një lloj
gjysmë zemre, kanë parë një lloj. Ka pa, Zoti Basha ka bër një sër takimesh me të gjitha kategoritë. Madje ka patur edhe një program që ka shpalosur goxha konkret, goxha me detaj. Edhe unë jam për krahas i asaj që ka bërë Zoti Basha në lidhje me këtë që thoni ju, por mendoj që nuk u bë në masën e duhur. Pra, në këto 8 vite ose në këto 4 vite ose në këto 2 vite të fundit të paktën, Partia Demokratike në gjykimin do duhej të ishte kapilarizuar më gjerë shoqëri. Kur them kapilarizuar, jo thjesht të shkonte tek njerëzit në mënyrë praktike ose mekanike, të shkonte si frym. Pra njerëzit të perceptonin Partinë Demokratike si bartsen e vërtetë i shpresat të madhe të këtij vendi. Pra nuk e kanë perceptuar kaq shumë. Unë do doja, pra çfarë do doja unë? Në kushtet e një qeverisje të mërsisht keqe si kjo Zoti Rama. Një qeverisje domethënë humbell për shpresat dhe për mënyrën se si jeton Shqipëria sot. Do doja që shqiptarët shkonin në masën 7% për Partinë Demokratike. Nuk kanë shkuar. Kanë shkuar në masën ku 45, 47, 52, sigurisht kanë shkuar më shumë për Partinë Demokratike, pra kanë shkuar më shumë për opozitën, por mekanizmi kriminal i manipulimit kaq vota i manipulon. Qëse do kishim një masë edhe më të madhe kritike votuesish, nuk do manipuloheshin dot ndoshta. Pra, kjo është ajo që do duhet të bënte Partinë Demokratike. Është e vështirë të bëhet, duhet të kuptojmë që Partia Demokratike ka një fatkeqësi. Fatkeqësia është që ti të duhet të bësh opozitë në një regjim neopatrimonialist. Shiko, nuk duhet të harrojmë këtë gjë. Në regjime të tilla që janë domeni që përcakton termat e diskutimit dhe debatit shoqëri, është e vështirë të prodhosh termat dhe debatet tuaja të brendshme në mënyrë që shoqëria të përqafojë ty. Gjithsesi thatë pak më herët që dhe Zoti Basha ka përgjegjësinë e vet, ëh? Shiko, përgjegjësinë, atëre kjo përgjegjësi nuk duhet pasohet më pas me një dorëheqje? Jo, shiko, shiko dorëheqja, unë nuk hyj tek ata njerëz që i kërkojnë dikujt dorëheqjen apo i kërkojnë dikujt apo i kërkojnë dikujt mos dorëheqjen. Dorëheqja ne do të mësojmë këtë gjë. Është akt vullneti personal. Pra, dikush gjykon vetë nëse duhet apo jo të largohet, duhet apo jo. Përgjegjësinë përpara, ka përgjegjësinë përpara elektoratit, përpara antarësisë. Përgjegjësia ushtron në shumë mënyra. Po, dakord. Përgjegjësia ushtron në shumë forma. Ai qëndron edhe e ushtron përgjegjësinë në këtë mënyrë duke qëndruar dhe duke u votuar kundër dhe partia e largon. Po. Pra, ka shumë forma të ushtrimit të përgjegjësisë, ose ushtron përgjegjësinë në një mënyrë tjetër. Pra, nuk jep dorëheqjen, por nuk garon. Ose jep dorëheqjen dhe nuk garon, ose jep dorëheqjen dhe garon, pa ka disa forma të ushtrimit të përgjegjësisë nga një leadership. Në situatën sot, unë mendoj që Zoti Basha do jap dorëheqjen. Mendoj që mund të jetë duke bërë në gjykimin tim një lloj në thonjza, padyshim thonjza, tradhtie ndaj mbështetësave dhe ndaj elektoratit djath. Elektorati i djathtë sot është i mërzitur, i dëshpëruar për shkak të kësaj që ka ndodhur dhe ka nevojë që partia të jetë unifikuar dhe bashkuar dhe në mes të kësaj betaje, shikoni, tani po hapim kutinë e kas, mund të hapim kutinë tjera, mund të kemi kutinë e kolegjin zgjedhor që mund të hapim, pra mund të kemi shumë situata që ka nevojë për një leadership. Edhe nuk do duhet të largohet. Ashtu sikur se ka edhe ai di vet, ai mund të. Zotëzekthi, ashtu sikur se ka edhe antar të Partisë Demokratike, të cilët duan kur mund të ketë edhe pjesë nga elektorati që duan largimin e Bashës. Thashë dhe unë hyj tek ata njerëz që nuk kërkojnë dot dorëheqje dhe mos dorëheqje, sepse është akt i vullnetit personal. Pra, statuti nuk flet për dorëheqje, statuti flet për zgjedhje njëherë në 4 vite. Pra, atëherë i ja lë vullnetit personal të individit. Ama partia vet mund mos bëhet dakord në vullnetin e këtij njeriu. Pra, në rastin ton me vullnetin e Zotit Basha, partia mund ta largojë. Këshilli kombëtar ka fuqinë ta shkarkojë. Partia do ketë zgjedhje në datën 13, mund mos e zgjedh. Kjo se Zoti Basha deri ka kandidat. Pra, ka mekanizma një parti demokratike t'ia jap. Dhe nëse i zgjidhet Zoti Basha në datën 13 qershor, është ai dhe Zoti Kadilli tashmë dy kandidatët të zyrta. Deri më tani flasim, gjithmonë deri më tani pasi është afat deri në datën 22 maj. Ai duhet Partisë Demokratike sërish një politikan, një figurë si Lulzim Basha? Shuka, që t'i japim hakun gjërave, domethënë. T'i japim vërtet hakun jo për të bërë propagandë për një njeri apo për një tjetër. Ndaj Zotit Basha është bërë një fushatë e shfrenuar 8 vjeçare. Kundër pra, domon duke e sakatuar në kuptimin e profilit publik. Edhe pse ka ndodhur kjo? Sepse Zoti Rama është një politikan që funksionon vetëm duke prodhuar miq. Pra, do a ka ditur Zoti Basha të bëj kundër fushat? Ja ta shpjegoj pak, domethënë se ka vërtet rëndësi kjo gjë. Që mos duket sikur mbrojmë Zotin Basha kot, domethënë se nuk po mbrojmë fare, nuk e qëllimi mbrojmë Zotin Basha. Pastaj ishte një vërtet për të asta kritikojmë, asta shajmë. Ka patur një fushat të shfrenuar 8 vjeçare. Jo e morë partinë gati, jo s'bëm, jo sekretar, jo ske leadership, jo ske karakter, jo ske këtë, jo shet, jo blen, nuk u diun. Edhe është krijuar këtu një tmerr i vërtet sepse mekanizmi gjigant i propagandës Zotit Rama prodhon për ditë nga kjo lloj gjëje. Tjetra, brenda Partisë Demokratike ka patur shumë po themi rryma gjatë tyre viteve, të cilat dhe ato kanë prodhuar ujë ose kanë çuar ujë në këtë lloj mulliri. Edhe Zoti Basha, i cili është një politikan që nuk e ka diskurin publik, ta atill që të merret me veten e tij. Shkoni Zoti Rama, flet vetëm për veten e tij. Pra ai është personazhi tipik narcizoid që ai edhe kur merr dhuratë do ja jap zaos.
Ose kur merri dhurat thotë nuk jam gati për dhurat. Pra, personazhi gjithçka vetë Zotin Rama, nuk flet Zotin Rama për buxhet, për tatime, për taksa, për Shqipërinë, për integrim, flet për Zotin Rama. Unë kështu, unë ashtu, unë ashtu. Pra, Zoti Basha nuk ka këtë lloj natyre. Zoti Basha është politikan normal, si politikanët e tjerë në Perëndim. Nuk ka, nuk ka ndryshoj Zoti Basha, atëherë mos do të ndryshoj strategji për ta mundur kryeministrin Rama. Pra Zoti Basha nuk ka patur në fokus këtyre 8 viteve veten e tij. Ka patur një politik normale, një politikan normal dhe ke gjitha kjo ka prodhuar një propagandë që Zoti Basha është politikan i keq i dobët dhe duhet largohet me radhë me radhë. Në gjykimin e Zoti Basha ka bërë gjëra të rëndësishme. E para punës, Partia Demokratike ka thënë vërtetë më dha. Trafiku i drogës, mbjellja me hashash, koncesionet, manipulimi i zgjedhjeve, shkatërimi i reformës administrative. Pra shumë gjëra Partia Demokratike ka bërë mirë. Pra në këtë gjykim Zoti Basha ka bërë një opozit në gjykimin tim të mirë. Po mos duhet ndryshuar kjo strategji Zoti Zekthi në mënyrë. Do të ndryshuar, sepse në këtë mënyrë Rama nuk po mundet. Mos duhet ndryshuar strategjia, vizioni i Partisë Demokratike. Unë mendoj që Partia Demokratike thashë edhe një herë, ka nevojë të bëj këtë gjë. Të bëj shqiptarët të besojnë që është forca e vetme që mund ta ndryshojë Shqipërinë. Pra nuk ka rrugë, pra nuk mund ta mundë Zoti Rama me banda, nuk mund ta mundë Zoti Rama duke bërë propagandë Zoti Rama. Do duhet këto vlera që kemi ti bëjmë edhe më të thekshme, edhe më të dukshme, edhe më të fuqishme. Pra, këtë lloj hapi që ka bërë ose këtë lloj qasje që ka bërë, këtë lloj opozite që ka bërë Partia Demokratike, në gjykimin tim të mirë, ta bëj edhe më mirë akoma. Nuk ka rrugë tjetër. Pra Zoti Basha duhet vazhdoj me këtë lloj profilin në gjykimin tim që ka, pra europeist, ku diun rutinizues, modernizues me radhë me radhë. Pra jo një delirant, jo narcizoid. Pra, edhe do duhet që thjesht vetëm ta bëj Partia Demokratike më tërheqëse, pra ta hap edhe më gjerësisht shoqëri. Pra të mos jetë Partia Demokratike një parti e kryetarëve, të degëve, e strukturave, ku diun. Po 8 vite nuk i mjaftuan për ta bërë? Shiko, i mjaftuan, por nuk e ka bërë dot në masën e duhur, e ka bërë një masë të pranueshme, por në masën e duhur. E shiko, nuk është lehtë, thash edhe herë. Se duhet bësh shumë teori. Zoti Rama përfaqëson një regjim neopatrimonialist që gjatë gjithë ditës ka në fokus veprimin e opozitës. Pra fajin e ka Basha, fajin e ka Basha, fajin e ka Basha dhe Rama del, pra i vetmi njerëj që ndërton diskur rreth Ramës dhe kundër Bashës. Dakor, Zoti Zekthi, pa mos duhet dhe Zoti Basha të gjejë një mënyrë tjetër, se për këtë po flasim. Në qoftë se Zoti Rama vepron kështu dhe kjo po i sjell sukses, ai po qëndron në qeveri. Unë kuptoj që duket pak pasens kjo që them unë. Shikoni, në vitin 1945 ose 45 Shqipëria erdhi regjimi komunist. Ka patur në Shqipëri historian, politikan, analist, ku diun që kanë thënë që Evroqa fitoi sepse Mitat Frashëri nuk e zboj, sepse Mitat Frashëri nuk luftoi. Pra, nuk mund bijem në këtë lloj gratë dhe ne tani që Rama fitoi sepse është Basha i dobët. Jo, Basha po bën në gjykimin tim një gjë të pranueshme. A ka kandidat mirë se Basha mund të ketë? Inshallah fiton të kenë më mirë se Basha. Por Basha nuk i ka bërë gjërat gabim. Ka bërë gabime, por nuk ka bërë gjërat gabim në tërësinë e vet. Pra, mund të jetë gabim dika mandate, mund të jetë gabim mos pesë marrë zgjedhje, mund të jetë gabim një kandidat apo një tjetër, por në tërësinë e vet opozita ka qenë një opozitë e mirë dhe pranueshme. Pse? Pse ka qenë e mirë? Ka thënë vërtetat më dha. Kë nuk është pak. Nuk është pak. Edhe dy, ka prodhuar një program politik dhe një narracion politik për një Shqipëri që do prodhojë një lloj zhvillimi ekonomik, edhe një lloj Shqipërie normale demokratike. Këtu nuk kanë gjëra të vogla. Ky është mendimi im. Është qartë. Zoti Zekthi, unë falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit juve.